Mirëmbrëma, dhe njëherë për shtetit me përzemërta. Mirënjohjen timet pak u fishme, për qëndresën tuaj, vendosmërin, në misionin e math, misionin e shpëtimit të Shqipëris nga narkoregjimi Edi Rams. Ju përshëndes ju, përshëndes oratorët, përshëndes miqtan nga Forca Italia dhe i falenderoj për solidaritetin e tyre. I garantoj se Partia Demokratike është vendosur një lloj siç përmbysi në vitet 90 diktaturën më të shëmtuar që Europa kishte njohur në histori, të përmbys në vitet 2024 narkoshtetin më të shëmtuar, më të rrezikshëm që Shqipëria ka patur në historinë e vetë, të përmbys diktaturën e cila bazohet në aleancën e qeveritarve me krimin, me drogën dhe vjedhjen e qytetarëve shqiptar. Kjo diktaturë që po shkatron Shqipërinë me shpejtësi të rrufeshme, po përzen shqiptarët nga Shqipëria si asnjë pushtim tjetër në historinë e vendit, i ka kohërat e numëruara. Demokratët janë në këmbë, janë të vendosur. Ata kaluan vështërsi dhe pengesa të paimagjinueshme. Regjimi i krimit, drogës, korrupsionit ja doli të angazhoi kundër tyre mafjen më të rrezikshme ndërkombëtare të George Sorosit dhe mafiozve të tjerë. Ky regjim ja doli të ndërtoj, të rikthej në Shqipëri drejtësinë e kohave të diktaturës. Ky regjim ja doli të ndërtoj propagandën e mashtrimit, një lloj si në kohrat më të errëta të diktaturës. Ky regjim nuk ja doli. Ky regjim nuk ja doli dhe nuk do t'ja dalë dot kur të mposh demokratët e vërtet shqiptar, të mposh Sali Berishën, Partinë Demokratike, jo dhe jo me asgjë. Sot a i të shfrytëzon të gjitha mjetet e krimit, shfrytëzon milione e milionat të korupcionit, shfrytëzon mafje ndërkombëtare, propagandën e ti të shpifur për të paraqitur ndryshe nga ç'është. Por ju këtu, misionar të liris, i nxirrni çdo ditë, çdo natë, para shqiptarve, ftyrën e tij të vërtetë, ftyrën e tij të shëmtuar, karakterin e tij antidemokratik, karakterin e tij antishqiptar.
miqtë mi, Shqipëria sot është ngërthyrë nga varfëri, nga vjedhje madhe e pasurive të saj, nga shkelmimi drejtave të qytetarëve të saj, dhunimi votës lirë, nga propagandë mashtrimit dhe falsifikimit. Por, ju çdo natë, në parlamentin e Lirisë, u thonin shqiptarëve të vërtetat. Çdo natë, zëri juaj ndigjohet në të katër anët e Shqipërisë. Çdo ditë që kalon, i shkurtohet jeta regjimit krimit. Asgjë nuk do pengoj Partinë Demokratike pa realizuar së bashku me opozitën qëllimet e veta. Ju jeni dëshmitarë. Ne nga u imponua një proces unik në historinë e Europës, por idealet tuaja shpirti juaj guximtar triumfoi mbi te. Sot Partia Demokratike është një forcë e bashkuar që të merron Edi Ramën. Ju garantoj. Ju garantoj se ky bashkim i luftëtarve të vendosur për të shpëtuar Shqipërinë do përfshi jo vetëm të gjitha forcat e vërteta politike opozitare, por mbarë shoqërinë shqiptare, elektoratin shqiptar, demokrat, socialist, gri dhe cili do qofta ju. Qëllimet tona janë të thjeshta, janë të ndershme, janë vendimtare. Ne kemi dhe do të kemi programin ekonomik më të shkëlqyr që ka patur Shqipëria. Por mbi të gjitha, ne duhet kthejmë shqiptarëve të drejtë në votën së lirë. Ju bëj thirrje qytetarëve shqiptarë të mos harrojnë se çdo program i hyni për 2-3 fishim të rrogave, për shumë fishim të vendeve të punës, për luftë me zero tolerancë të krimit të organizuar, për transparencë të plotë dhe luftë kundër korrupsionit, për infrastrukturë moderne, për mirëqenjet vazhdueshme në rritje, për shtrimin e pasurive të kësaj toke të bekuar, në mirësi të vërtet për qytetarët shqiptar. Se programi ynë për çelën e dyrve të Europës, të mbyllura nga korrupsioni, vjedhja, dhunimi votës nga Edi Rama. Të gjitha këto
garantimi i drejtësie të pavarur, që mbron lirin dhe drejtat e qytetarëve në abuziviteti, garantimi një arsimi cilësor, dalja nga kjo rrokullisje të mërshme ti, e një shërbimi cilësor, shëndetësor që meritojnë qytetarët. Miq, të gjitha këto kanë vetëm një kërkesë, kanë vetëm një kusht, largimin e Edi Ramës dhe votën e lirë të shqiptarëve. Të gjitha këto, në rast se nuk largojmë Edi Ramën, mbetën ëndra të pavlerë për qytetarët shqiptarë. Ndaj dhe çdo shqiptar që e ndjen veten të detyruar ndaj këtij vendi, ndaj familjes, por dhe ndaj paardhësve të tij, duhet mobilizohet, duhet bashkohet me ne për të ecur drejt një qeverie teknike, e cila duhet garantoj zgjedhje të barabarta, të ndershme për të gjithë shqiptarët. Vetëm ne mund të realizojmë këtë objektiv, të mos presim kurrë se do vi njeri të votoj për ne, të mos presim kur, se Edi Rama nxjerr mësime nga krimet që ka kryer, por të marrim fatin ton në dorë. Edhe njerë, të trokasim në çdo votë dhe në çdo zemër shqiptari, të bashkohemi në mosbindje civile me të gjitha metodat e saj, gjersa të gjunjëzojmë të kalpësirë që përfaqëson krimin, përfaqëson shkelbimin e interesave shqiptare, përfaqëson aleancën e pushtetit me krimin, përfaqëson pushtimin më tegër që ka shpopulluar shqiptarët në një herë në historinë e tyre. Me këtë rast, unë u bëj thirrje emigrantëve tanë, diasporës shqiptare, i rikujtoj diasporës rolën e saj të jashtëzakonshëm në përmbysjen e diktaturës komuniste, mbajtjen gjallë të shpirtit të lirisë, po i them nga ana tjetër se kjo diktaturë që ka bazohet në aleancë me krimin, vjedhë në shqiptarëve dhe drogën, ka fuqi shkatrimtare, po aq të madhe dhe më të madhe se diktatura komuniste. Vërtet kjo nuk ka kam për përqendrimi dhe skuadra pushkatimi, por kjo ka bande ekzekutimi, kjo ka skuadra të rëmbimit të votës, kjo ka polici politike të votës, kjo ka gjykata dhe prokurori
identike me ato që kishte diktature e parë. Mos harroni të dashur shqiptar kudo që jeni. Kryeministri aktual, kryeministri aktual, korruptoj me Gorigalin dhe ju denue me rreth 30 burg, kurse ky vazhdo të korruptoj të tjerë me Gorigalin të tjerë. Këto dit ju njohet me tre mbiemrat e asaj që bën fyrjen më të madhe, fyrjen më të madhe, gjykatësit ta qush gjykatëse. Mirë po, që na del? Del se Edi Rama është kapur në flagrancë duke rekrutuar me 225 milion dollar me Gorigalin. Është kapur në flagrancë duke hequr licencën një kompanie dhe një kompanie tjetër. Dhe Shqipëria është dënuar 20 milion dollar për këte. Dhe s'ndodha asgjë. S'ndodha asgjë. Sepse gjykatësja, ajo që quhet gjykatëse, është fara e falsifikimit, e mashtrimit, e turpit të drejtësisë. Sepse dëmani i tre apartamenteve me rrogë shtetërore, edhe njëherë, ftoj çdo shqiptar të pyesë. Çdo shqiptar të shtoj pyetjen. Cili është ai që mund të blej, mund të bëhet me rrogë shteti, vetë dhe bashkëshortja, me tre apartamente? Në Shqipëri jo, por ndofta edhe në vende tjera shumë vështirë. Por na dolen tre apartamentet, dolen nga rëshfeti, dolen nga korupcioni, ndaj dhe i marur i peng, merë të tjerë peng. Dumani është përfaqësuesi më flagrant i korupcionit, kraja ish oficeri policisë sekrete të Enver Hoxh, Melonaj, një person që shkelmon lirinë drejtat e qytetarëve, u mohon procesin gjyqësor. Pra, kjo është sot Shqipëria e George Sorosit dhe jo George Orwellit. Po janë një loj u garantoj unë ju, s'ka noj dalim. Se George Orwell i përshkroj, kurse George Soros i realizoj. A i soli këtu këte farë, të lidhur ka me krye me pushtetash, të lidhur me krimin. I sponsorizon këta. Ka shtruar Shqipërinë në protektoratin e krimit dhe drogës, dhe mbron regjimin më kriminal në Europë. Të gjitha këto miq nuk duhet na dekurajojnë. Të gjitha këto janë kushtrim për ne, janë thirrje për ne, të gjithë në betejë. Në betejë pa kthim. Mos bindje civile, fitore,
fitore, fitore, rof Shqiu, rof Partia Demokratike, rof Shqipëria.